Turi takimeve u zgjedh arsimin profesional i Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinis kishte si ndalesë të radhës Shkodrën. Ministri Blendi Klosi ujtoi të rinjve se zgjedhja e arsimit profesional përkthehet në më shumë mundësi punësimi, por edhe për afrimi me tregun evropian. Si një mundësi më shumë për gjithë ata cilët duan të kenë një punë të sigurt në një punë ndenjë të tyre. Si mundësi më shumë për gjithë ata cilët duan që nëpërmjet profesionit të tyre, nëpërmjet punës së tyre ndenjë, të kenë mundësinë një pagë disa herë më të lartë sesa kolegët e tyre apo nxënësit e tyre që zgjedhin gjimnazit. Ti një mundësi më shumë për gjithë ata cilët duan të shkojnë edhe në universitet, pasi arsimi profesional realisht përgatit jo vetëm nga pikpamja profesionale, por përgatit edhe nga mendja, dhe ta bën mendjen më të zhdërvjell. Aktivitetit u bashkua dhe kryebashkiakja demokrate Voltan Ademi, që e cilësoi primare për punën e bashkisë zhvillimin e arsimit profesional, pasi ai mundson tre punë. Arsimi profesional është një parakusht i rëndësishëm lokal edhe kombëtar për zhvillimin ekonomik e social të njësive tona venore. Duke e vlerësuar katër shkollat profesionale të Shkodrës, ministri Klosi tha se brenda pak muajsh Italia do financojë gjysmë milioni euro për laboratorin e shkollës industriale Arben Broci, diplomat e së cilës do njihen edhe në Bashkimin Evropian, ndërsa British Council do të binjakëzohet me këtë shkollë, duke rritur mundësitë për të rinjt, por edhe standardet arsimore.